Program informativ i Radio Kosovës. Edicioni i mëngjesit. Pozita e reagon Shqipëris për statutin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Presidenca e qeveria pros zgjedhjeve të reja në veri për pas sundimit të ligjit atje. Mira Ukrainas po vazhdojnë të evakuohen pasi granatimi i digës në Nova Kahovka përmbyti 80 vend banime. Moti vranët dhe intervale me diell, temperatura më e lartë 25 gradë Celsius. Të nderuar dëgjues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të mëngjesit në programin e parë të Radio Kosovës. Me ju në vazhdim jam unë Valtona Kelmendi, operator në transmetim Bahri Morina, redaktori edicionit Pajazit Krasniqi. Lëvizja vetëvendosje ka reaguar pas njoftimit të kryeministrit shqiptar Edi Rama se ai ja dorëzoi një draft statut për Asociacionin e Komunave Serbe presidentit të Francës Emmanuel Macron dhe kancelarit gjerman Olaf Scholz, ndërsa partitë opozitare kanë pasur çndrime të ndryshme iniciativën e kryeministrit Rama për draft statutin e Asociacionit të Komunave me shumicë serbe. Albana Bajrami. Vizionin për asociacionin e komunave me shumicë serbe, kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka thënë se do ta konkretizoj kur të ketë pajtueshmëri për shtyllat e tij. Në seancën në Kuvend ai tha se është i gatshëm të diskutojë për të në Bruksel në përputhje me pikën 7 të marrëveshjes së dakorduar në Ohër. Kurti tha se vizioni i tij i prezantuar është bazuar në modelin kroat për pakicat kombëtare. Kur të pajtohemi në parim, përfshis edhe ato shtyllat që ju i përmendët se unë i kam thënë në Ohër me 18 mars, atëherë lirisht mund ta thellojmë tekstin. Tutje mund të diskutojmë në kuadrë të dialogut të Brukselit, pra është një çështje e hapur nga pikpamja e Brukselit për zbatimin e nenit 7 të marveshjes si pas vizionit tim të prezentuar në Bruksel dhe i cili përfaqëson shkronjen dhe frymën e kushtetutës të Republikës son. Shefja e grupit parlamentar të LVV-s Mimoza Kusari Lila tha se nuk e kanë parë draft statutin e propozuar nga Rama, ndërsa theksoi se raportet me Shqipërinë janë më tepër se fqinjësore. Ne nuk kemi nevojë për një shpëtimtar në formën e ofrimit të një drafti të statutit. Ne kemi nevojë për elaborim dhe pronësi të parimeve, cilat do të jenë në fokus me funksionimin e shtetit, me të drejtat e komuniteteve në Kosovë. Ndërkohë Enver Hoxhaj nga PDK deklaroi se e mirëpret propozimin e kryeministrit Edi Rama, derisa shtoi se pret nga kryeministri Kurti që t'i pranojë kërkesat e ndërkombëtarëve. Mendoj që është një hap i duhur, i drejtë dhe domosdoshëm që Shqipëria ka dalë me një propozim të tillë dhe është mirë që të ketë edhe një dialog. Jo vetëm politik të mërëndshëm në Kosovë, po një dialog ndërshqiptar, pra se çfarë po ndodh në veri të vendit. Ndërkohë shefi i grupit parlamentar të LDK-s Arben Gashi ka shkruar në Facebook se kompetente për propozimin e statutit të asociacionit, si dhe menaxhimin me partnerët ndërkombëtar është vetëm qeveria e Kosovës, askush tjetër. E shefi i deputetëve të AK-s Besnik Tahiri deklaroi se bashkëpunimi kryeministrit Albin Kurti me homologun e tij në Shqipëri Edi Rama është në nivelin më të ulët. Diçka që vjen prej presidentit Shqipërisë, diçka që vjen prej shtetit om. Jo domosdoshmërisht mund të duhet me u marrë si edhe me u parajgjikuar si gjykimi keq. Problemi i parë është që pika e bashkëpunimit Shqipëri-Kosovë është nivelin më të ulët. Ndërkaq ambasadori britanik në Kosovë Nikolas Abbott deklaroi se nuk e ka lexuar ende draft statutin e asociacionit të komunave me shumicë serbe të propozuar nga kryeministri Rama. Sipas tij, Kosova duhet i dëgjojë këshillat që vinin nga miqtë dhe partnerët e saj në lidhje me situatën aktuale në veri. Kryeministri Albin Kurti ka zhvilluar një bisedë telefonike me sekretarin për punë të jashtme të mbretërisë së bashkuar James Cleverly ka bërë të ditur zyra e kryeministrit. Biseda ishte përqendruar rreth zhvillimeve të fundit në vend me theks të situata në katër komunat në veri të vendit. Ambasadori SBA-s në Serbi Christopher Hill ka thënë se Kosova do të përballet me pasoja si shkak i situatës në veri dhe se sipas tij problemet e vendeve perëndimore janë me kryeministrin e vendit Albin Kurti. Ai ka theksuar se nuk mban mend të ketë pasur ndonjëherë ndarje të thella ndërmjet Prishtinës dhe Washingtonit. Presidenti Avjosa Osmani dhe kryeministri Albin Kurti janë shprehur pro zgjedhjeve të reja në veri. Osmani ka thënë se Kosova mund të shpallë zgjedhjet e reja nëse 20% e votuesve nënshkruajnë një peticion me këtë kërkesë, ndërsa Kurti tha se zgjedhjeve duhet ju paraprivendosja rendit dhe ligjit në veri. Kosova vazhdon të mos jetë pjesë shumë organizatave ndërkombëtare të cilat do të forconin subjektivitetin e saj ndërkombëtar. Njëra ndër to ku Kosova nuk ka aplikuar është edhe Organizata për Siguri dhe Bashkëpunim në Evropë, OSBE. Berjan Mustafa.
Kosova nuk ka aplikuar asnjëherë për antarësim në Organizatën për Siguri dhe Bashkëpunim në Evropë. Pranimi i saj në këtë organizatë evropiane do të nënkuptonte vazhdimin e konsolidimit të pavarësisë së Kosovës edhe më tutje dhe integrimin e saj në mekanizmat të bashkësisë ndërkombëtare. Shefi i misionit të OSBE-s në Kosovë, Michael Davenport, në një intervistë më herët i pati thënë Radio Kosovës se për të ndodhur një gjë e tillë duhet konsensus i të gjitha vendeve anëtare të kësaj organizate. Well, the OSCE is a consensus-based. OSCE është organizatë që operon në bazë të konsensusit me 57 shtete pjesëmarrëse, pra i takon shteteve pjesëmarrëse që të përgjigjen në pyetjet lidhur me zgjerimin e antarësisë. Por ajo që megjithatë mund të them është që OSCE si dhe misioni i OSCE këtu në Kosovë janë tet përkushtuar ndaj partneriteteve që kemi, cilat i kemi krijuar e kultivuar për shumë vite dhe jam krenar të them që misioni i OSCE në Kosovë ka marrëdhënie teje të mira me institucionet e Kosovës në gjithë nivellet. The relations are positive and close. E analistët vendor në vazhdimësi kanë thënë se forcimi i shtetësisë së Kosovës bëhet vetëm në antarësim në organizata ndërkombëtare. Analisti Shqiprim Pula për Radio Kosovën thotë se Kosova duhet të bëjë aplikim për antarësim në shumë organizata ndërkombëtare. Kosova do duhet të aspirojë antarësimet edhe në OSCE, edhe në UNESCO, edhe në Interpol, edhe në Europol, por ajo çfarë e forcon shtetësinë e Kosovës në arenën ndërkombëtare janë njohjet e reja që i duan Kosovës dhe antarësimet në organizma ndërkombëtar. Michael Carpenter, diplomat amerikan që shërben si ambasador i Shteteve të Bashkuara në Organizatën për Siguri dhe Bashkëpunim në Evropë, kishte shprehur keqardhjen që Kosova nuk është anëtare e këtij organi. Ai kishte shtuar se presin me padurim ditën kur Kosova do të jetë shtet pjesëmarrës i OSBE-s. Informohu sakt, drejt dhe shpejt. Radio Kosova. Kuvendi i Kosovës ka miratuar në lexim të parë projekt ligjin për zgjedhjet e përgjithshme. Me ligjin e ri, qytetarët kanë të drejtë që në zgjedhjet e përgjithshme të votojnë deri në 10 kandidat për deputet të Kuvendit të Kosovës. Barda Shkreli. Deputetët me 86 vota miratuan në lexim të parë projekt ligjin për zgjedhjet e përgjithshme, me të cilin diasporës i mundësohet të votojë edhe në përfaqësi diplomatike të Kosovës nëpër botë. Me këtë projekt ligj qytetarët do të mund të votojnë nga 10 kandidat nga 110 që do të ketë lista zgjedhore, kurse numrimi i votave do të mund të bëhet në qendrat komunale. Shefi i deputetëve të PDK-s Abelard Dahiri dha edhe detaje të tjera. Përpos votimit fizik në ambasada, ajo që është e rëndësishme që për herë të parë i kemi lejuar dhe i kemi mundësuar komisionin qendror zgjedhor që të hap faun postal edhe jashtë Republikës së Kosovës. Kryeministri Albin Kurti falendroi subjektet politike, KQZ-n, OSBE-n e ekspertët e BE-s për punën e bërë, ndërsa shefi i deputetëve të AK-s Besnik Tahiri kujtoi se çka do të thotë kur partitë politike bëhen bashk. Një mësim që kemi marrë nga ky proces është që kur partitë politike vendosin mu bë bashk për një të mirë publike, ato i tejkalojnë interesat e veta dhe japin Kosovës një ligj i cili e ka konsenzusin e plot. Dhe jo sikur në situatën që jemi sot, e cila e ka pru Kosovën në një drejtim të një subjekti politik dhe të një lideri politik. Përpjekjet për reformën zgjedhore kishin nisur nga deputetët e Kuvendit të Kosovës në legjislaturën e vitit 2010. Me motivacionin për mjeshtrinë e jashtëzakonshme në artin e fjalës së shprehur gjithandej veprave të tij, presidenti Avjosa Osmani ka dekoruar shkrimtarin shqiptar me renome botërore Ismail Kadare me urdhrin Hasan Prishtina. Osmani shprehu mirënjohje për Kadarin për promovimin e kulturës shqiptare nëpër botë, ndërsa Kadare tha se nuk ka ndërim më të madh për të se kjo dekorat. Lajme nga bota. Mira Ukrajinas po vazhdojnë të evakuohen 3 ditë pasi granatimi digës në Nova Kahovka përmbyti 80 vendbanime në rajonin jugor Herson, duke lënë të vdekur të paktën 5 persona. Shkatrimi digës erdhi në kohën kur Ukraina po përgatit një kundërofensiv, duke hyrë në një fazë tjetër të luftës që deri më tani ka lënë të vrarë qindra mira njerëz dhe të larguar miliona të tjerë. Parashikimi i motit. Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës për sot paralajmëron mot të vranët dhe me intervale me diell, temperaturat maksimale pritet të arrijnë në 25 gradë Celsius. Të nderuar dëgjues, këto ishin të gjitha informacionet e përgatitura për këtë edicion lajmësh. Bashkë ju falenderojmë për vëmendjen. Miru dëgjofshim.